Avënet dhe panurët e lagjës Gzim Sahiti sërish shumë lodhën për të ngritur shqetësimin rreth komunës që si pas tyre ka dhën leje ndërtime jo ligjshmërisht, si dhe prokuroris që si pas tyre nuk po i trajton këto tema me seriozitet. Para komunës e prokuroris u vendosën pankarta e tenda. Sot bashkëresht me banorët e rrugës Gzim Sahiti dhe Avëneti kanë organizuar këtë performancë me dy aktivitete për të shprehur shqetësimin rreth dy institucioneve, njëra që ka lëshuar lejen ndërtimore me kushtet ndërtimore që është në kundërshtim me ligjin e planifikimit hapësinor, dhe e dyta që është shumë e rëndësishme, që kemi kërkuar dhe po kërkojmë dhe vazhdimsi, po shprehim shqetësimin që prokuroria themelore e Ferizojt duhet të trajtojë me seriozitet shqetësimet dhe kërkesat e ashtu edhe kërkesat që kanë ardhur nga qeveria civile, por edhe nga banorët për këto leje vendime që sipas avonitit dhe banorëve janë të kontestuara dhe janë në kundërshtim me ligjin e planifikimit hapësinor. Nga kjo, ne sot kemi vendosur ka dy tenda të vendosme tek komuna dhe tek prokuroria dhe të japim këto mesazhe për të krijuar një pasqyrë reale me të cilën janë duke pallavaçuar qytetarët e komunës Ferizojt. Gashi thot se komuna e Ferizojt nuk i kanë dalur shkeljet që janë bërë në ndërtime të larta. Komuna e Ferizojt ka planin zhvillimor komunal qysh nga viti 2017 dhe nga ky vet deri më tash komuna e Ferizojt lëshën kushtet ndërtimore me ligj me PZK dhe ligj të ndërtimit që është në kundërshtim me ligjin e planifikimit hapësinor. Nga kja, nuk janë plotësuar kushtet, janë ndërtuar ashtu siç janë ndërtuar, edhe ka krijuar më një farforme ka bosh katrimin total të urbanit. Kjo është një çështje që është diskutuar dhe është debatuar jo vetëm këtë vit, po shumë vite apo më thamë qysh nga pas lufta. Nga kja, kemi parë që komuna Ferizojt nuk ka ndaluar asnjëherë asnjë veprim të tillë dhe në këtë rast edhe nga prokuroria themelore që nuk i ka marrë shumë seriozisht dhe nuk i kanë trajtuar me seriozitet të plot kërkesat edhe shqetësimet që kanë paraqit, po natyrisht edhe si qytetarët edhe të shoqërisë civile. Ne bashkëresht me banorët e lagjës në të ardhmen do të organizojmë aktivitete jo simbolike, po do të organizojmë aktivitete që dhe vërtet do të vendosmi tenda, do t'i bin familjarë të tyre në këto hapësira, po natyrisht do të kërkojmë më seriozisht e ndoshta do t'i bllokojmë shumë rrugë të qytetit të Ferizojt. Ndër të tjera, banorët dhe avonet thanë se kërkesat e ankesat e tyre nga komuna nuk po merren parasysh.